Dhuna në familje është një realitet i pashmangshëm i shoqërisë shqiptare dhe jo vetëm. Konkretisht për vitin 2021, pranë Komisariatit të Policisë Durrës rezultojnë 735 vepra dhune në familje. Për psikologën Rosela Kasa, djesia primare e individve që përballen me dhunën është frika. Ndaj, ndërgjegjësimi dhe largimi i tyre nga këto ambiente janë dy pikat kryesore me të cilat punohet për ta eliminuar këtë fenomen. Ndjesia primare që përjetojnë gratë dhe vajzat e dhunuara është frika. Ato ndjen të friksuara për jetën e tyre, ndjen të friksuara për jetën e fëmijëve të tyre dhe të pasigurta për të ardhmen. Po ashtu, gratë e dhunuara ndihen të pashpresta dhe në përgjithësi të ardhmen e shohin me pesimizëm. Ato janë ndihen të pasigurta për të ndërmarr hapa në mënyrë që ta thyejnë ciklin e dhunës në cilën janë përfshirë dhe të dalin jashtë këtij cikli. Dy janë pikat kryesore, po themi pikat kyçe për të dalë ose për të thyer këtë cikël dhune dhe për ta fuqizuar gruan në mënyrë që të bëhet e aftë për të përballuar një jetesë pa prezencën e dhunës në jetën e saj. Është ndërgjegjësimi i gruas për situatën në të cilën ajo ndodhet dhe largimi nga marrëdhënia. Po themi marrëdhënia e dhunshme. Ne fokusohemi shumë tek ndërgjegjësimi, por ashtu edhe tek ndihma që japim grave për të larguar nga ky cikël dhune. Ne punojmë me ndërgjegjësimin qoftë në komunitet, duke folur për dhunën në tërësi, për pastojat e saj, për efektet, për mënyrën se si ato mund të raportojnë dhe të denoncojnë, por po ashtu përmes këshillimeve psikologjike punojmë dhe me raste individuale të grave që janë të dhunuara, në mënyrë që ato të ndërgjegjësohen për situatën që ndodhen, të fuqizohen dhe të kërkojnë ndihmë. Në të njëjtën mënyrë punojmë edhe për largimin e grave nga cikli i dhunës, pra i ndihmojmë ato për të shkëputur nga ky cikël dhunë, për të larguar nga marrëdhëniet që nuk janë të shëndetshme emocionalisht dhe psikologjikisht për to, dhe këtë e bëjmë jo vetëm përmes shërbimeve të drejtë për drejta, si atyre ligjore dhe psikologjike, por e bëjmë gjithashtu dhe përmes bashkëpunimit që kemi me të gjitha strukturat përgjegjëse, si që janë bashkia, policia. Ajo për të cilën gratë e dhunuara kanë nevojë më së shumti është siguria. Pra kanë nevojë të ndihen të sigurta në momentin që vendosin ta denoncojnë dhunën. Kanë nevojë të ndihen të sigurta se do ta kenë mbështetjen që ato duan nga të gjitha strukturat përgjegjëse. Dhe sigurisht është punuar shumë në këtë pjesë dhe gratë sot ndihen më të sigurta se kohë më përpara, më të sigurta për të denoncuar dhunën, për të ndërmarr hapa të rëndësishme për të shkëputur nga marrëdhëniet jo të mira emocionalisht dhe psikologjikisht për to. Por megjithatë, vlerësohet se ende ka një punë shumë të madhe për të bërë në këtë aspekt. Ky muaj ka qenë i mbushur me aktivitete dedikuar vajzave dhe grave, shprehet avokatja Erisilda Shpata, njëherësh edhe koordinatori i projektit që po vihet në zbatim aktualisht dhe që ka në fokus të drejtat e figurës femërore. Gjatë muajit mars, shoqata Gjendër, Paqe dhe Siguri, në kuadër të projektit që po zbaton me rrjetin e fuqizimit të gruas në Shqipëri, ka synuar sensibilizimin e grave dhe të vajzave për kërkimin dhe respektimin e të drejtave të tyre. Shpesh herë, pjesa më e madhe e të drejtave të grave prezumohet se ekziston dhe ne nuk flasim për arritjen e tyre në praktik. Ndërkohë që sot ne kemi shumë gra dhe vajza të cilat nuk gëzojnë të drejtat më minimale në shoqëri, siç është e drejta për të jetuar të lirë, për të marrë vendime të lira, për të qenë të sigurta në familjen dhe në shoqërinë ku ato jetojnë. Në kuadër të këtij projekti, gjatë muajit mars, ne kemi planifikuar disa aktivitete dhe kemi organizuar me qëllim sensibilizimin jo vetëm të grave dhe vajzave, por edhe të burrave dhe djemve, pikërisht për luftimin e këtij fenomeni të dhunës në familje dhe për arritjen e barazisë gjinore. Për juristën, dhuna në familje është një problematikë ndjeshme që gjeneron edhe të tjera. Ajo sjell në vëmendje mos respektimin e urdhrit të mbrojtjes, i cili shpesh ka çuar në pasoja fatale deri në vrasjen e këtyre individëve. Problematikat me të cilat ndeshen sot, kryesisht gratë dhe vajzat, janë ato të dhunës në familje. Ne vazhdojmë të flasim në mënyrë të vazhdueshme për dhunën në familje, për mënyrën se si duhet të dalim nga cikli i dhunës dhe sërish jemi në të njëjtat
kushte. Është bërë shumë përpara, përsërish ngelen ende sfida të cilat kërkojnë angazhimin jo vetëm të një pjesë të institucioneve, por një përgjigje të koordinuar të gjithë institucioneve të përfshira në mekanizëm. Konkretisht, ato të cilën ne duam të veçojmë janë proceset e urdhrave të menjëhershëm të mbrojtjes, mënyrës së lëshimit të tyre dhe mënyrës së ekzekutimit të këtyre vendimeve. Atë që kemi vënë re është fakti që gjatë kozgjatjes marrjes urdhrit menjëhershëm të mbrojtjes, momentin që gruaja paraqitet pranë komisariatit të policisë dhe kërkon plotësimin e një urdhri, kur vjen puna te gjykata, pa i hyrë në thelb verifikimit të urdhrit, gjykata a priori lëshon një urdhër të menjëhershëm mbrojtje, por pa u ndaluar specifikisht në çdo specifikim që mund të ketë rasti, në rastin konkret. Në të tilla kushte, kur vjen puna për ekzekutimin e këtij urdhri të menjëhershëm të mbrojtjes, ne sërish hasim problematika. Ekzekutimi urdhrave të mbrojtjes sërish ngelet në duart e policisë dhe jo në kompetencën e zyrës së përmbarimit shtetëror, një lloj siç e kërkon detyrimisht ligji. Ne kemi raste të vazhdueshme të shkeljes së urdhrave të menjëhershëm të mbrojtjes. Dhe këto shkelje të urdhrave të menjëhershëm të mbrojtjes në shpesh raste edhe në qytetin dhe në qarkun e Durrësit kanë sjellë edhe pasoja të rënda të cilat kanë qenë fatale për jetën e viktimës së dhunës në familje. Ndërkohë, një problematik tjetër të cilën ne do donim ta sillnim në vëmendje të gjitha autoriteteve të përfshira në mekanizmin e koordinuar të referimit është pikërisht procedura e zgjidhjes së martesës. Për shkak të procesit të vlerësimit të figurës së gjyqtarëve, aktualisht procedura e zgjidhjes së martesës është një procedurë e cila nga momenti nisjes deri në momentin e përfundimit shkon më shumë se sa një vit. Kjo situatë e vendos gruan dhe familjen e saj, fëmijët, në një pozitë të vështirë, pasi e para procedura është e kushtueshme dhe jo të gjithë kanë informacionin e duhur që ka një shoqat për të ofruar ndihmën ligjore dhe psikologjike falas për viktimat, jo të gjithë kanë informacionin që përveç shoqatave që punojnë në qarkun e Durrësit, ka edhe një zyrë për ndihmën juridike pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës e financuar nga Ministria e Drejtësisë që ofron sërish të njëjtin shërbim po prap falas. Mungesa e këtij informacioni shpesh herë i bën gratë dhe vajzat të kenë vështirësi në marrjen e vendimit për nisjen e procedurës së zgjidhjes së martesës dhe duke i detyruar në një farë mënyrë edhe që të detyrohen të marrin borxh te persona të tretë për të mbuluar këto shpenzime. Apeli i drejtohet institucioneve pasi bashkëveprimi mbetet e vetmja zgjidhje për këtë problematik. Është shumë e rëndësishme që të gjithë institucionet aktor të mekanizmit të koordinuar të referimit, që kur vjen puna tek urdhri menjëhershëm i mbrojtjes, zgjidhjes së martesës dhe më tej ekzekutimin e vendimit për sa i përket detyrimit ushqimor, të jenë të koordinuara dhe veprimet e secilit prej tyre apo masat që secili prej tyre jep të jenë masat të cilat janë të ekzekutueshme dhe në fund shkojnë në interesin më të lartë të gruas apo edhe të fëmijëve në rastin konkret. Bashkëveprimi është zgjidhja e problematikës.